nga Prishtina dhe ju kalojmë linjën. Delfina, përshëndetje edhe një herë edhe për ju dhe për të gjithë teleshikuesit, ashtu siç e thatë edhe ju se do të flasim për festivalin kombëtar folklorik në Komoran me motën Kënga Bashkon Kumbin dhe sigurisht rreth këtij festivali më gjithsesi do të flasim me drejtorin artistik Shefkes Aliun dhe Arta Regja, antare e këshillit organizativ. Mirëmëngjes edhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes për ju, stafin tuaj dhe teleshikuesit. Faleminderit ftesën. Mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se gjatë. Dritar, një festival me përmasa kombëtare dhe kritere profesionale. Sigurisht ju dhe na tërgoni më shumë edhe përëndësin dhe qëllimin e këti festivali. Festivali është kombëtar tradicional, mbahet në Komaran, është edicioni i 7 i këti festivalit. Natarisht karakterin e ka garues dhe aty performojnë, jemi kujdesur që si këshill organizativ dhe artistik të ngërthejmë të gjitha ato vlera dhe nga folklori ynë, nga tradita, nga kënga, nga valja, kostumet e tona të bukura kombëtare, pastaj lojrat, rritet, zakonet, mirë po jemi përkujdesur me që është edhe është tradicional dhe kombëtar, nivel kombëtar, që ansamblet, grupet apo individet në të marrin pjesë nga të gjitha trevat ku mbulohen, jetojnë dhe veprojnë shqiptarët kushtimisht. Para së gjithash do të thotë ansamblet këtu dhe grupet që performojnë janë nga Kosova, gjithashtu kemi edhe mbi 4 këtë edicion, mbi 4 ansamble që performojnë që janë nga Shqipëria, nga Ilirida apo Maqedonia e Veriut dhe nga Malësia apo Malizi dhe me këtë dhe përmbushet programi, mendoj në i aspektit të përfasimit kombëtar dhe shëruan edhe traditat, ndaj edhe ka edhe një qëllim sigurisht të caktuar, sepse dim ndoshta edhe këtë tregun edhe të muzikës, edhe të festivaleve ose koncerteve të ndryshme, ndërsa ky festival është edicioni i 7 dhe tashmë është ka krijuar një traditë dhe vit pas viti po shkon duke u zgjeruar, e sigurisht edhe interesimi i qoftë edhe vizitorëve apo edhe pjesëmarrësve po shkon duke u rritur. Sigurisht pyetja ishte qëllimi dhe rëndësia. Para se gjithash është e rëndësishme të ceket këtu që ruajtja, kultivimi e brez pas brezi i vlerave tona kulturore që në atë pjesë bën pjesë edhe gjuha, natyrisht gjuha dhe të gjitha ato traditat jënë elementet thelbësore të kombësis dhe shtetsis të një populli, një etnie. Andaj edhe ruajtja e tyre me fanatizm është një detyrë primare e ynia. Mirë po në qëse ato nuk kultivohen me një sens të veçantë e këtë rinjt, atëherë gradualisht mund edhe të harrohet. Është e rëndësishme që të dinë të gjitha të rinjt dhe të reja që kultivimi këtyre vlerave tona tradicionale është një motiv shtesë i tyre për të paraqitur në botën perëndimore, se tashmë bota do të thotë rrjetet sociale, digitalizimi ka arritur, mirë po duhet të paraqitim me krenari të gjitha ato që i kemë tona, se ato na identifikojnë si popull. Ne padyshim që duhet të jemi në rrjedha edhe për shembull kur është fjala muzikës, duhet të jemi në rrjedha me muzikë moderne të gjitha. Mirë po mos ngurojmë që edhe traditat tona t'i përcjellim tjerë popujve që t'i tregojmë që dhe ne i kemi rënjët dhe i kemi fillin dikun shumë më herët se që mendon dikush, që zakonisht në histori dhe në shumicën e rasteve edhe përshkruan gabimisht. Ju e dini edhe rastin e lautës, të cila është një instrument tradicional i yni, në UNESCO u regjistrua një valle e një kombi tjetër që realisht është pasurie jona, që në base nuk kemi punua ne si kombë edhe si popullë, si njerëz, nuk kemi punua në drejtim. Është momenti i fundit që ne të zgjohemi nga ky gjumë dhe të mburremi me kulturën dhe traditën tonë kombëtare të cilën e kemë dhe duhet të paraqesim sa më shumë. Për të cilëm edhe kësaj gjenerate, mirë po dhe gjeneratave tjera edhe mesajët që i keni për të cilër edhe për mes festivalit. Arta, ju jeni antare e këshillit organizativ dhe sigurisht do na tregoni më shumë ju si gjenerate re, prej kur ju keni bashkangjitur, do thotë edhe këti organizime dhe punën që bënë nga këshillit organizativ. Natyrisht, unë pjesë festivalit jam që nga këllimet e ti. E mira e këti festivalit është se pikrisht individet të gjithë që jemi, të gjithë që punën, si të frekuentuese, të pjesëmarrësit, e kanë marë pikrisht një lloj detyre të ruajtjes dhe transmitimit të kulturës.
Pikrisht edhe kjo ka ngjarë edhe me mua. Qysh në fillim, festivali natyrisht që ka pas edhe ato problematikat e veta, sepse është nisë me mjetëve të anake, por pavarësisht kësaj, jemi përfshi në energjin pozitive që ka ofru çdoherë ky festival, sepse të përfshihesh në gjitha ato këngë, në gjitha ato valle, në gjitha ato veshje autoktone shqiptare faktikisht, është shumë pasuri. Unë për vete, personalisht, e ko marrë çdoherë pran vetës gjithat kulturë, por duke tentu që të përfshim edhe të rritë e tjerë. Për deri sa orë ta keni përfshir edhe të rritë tjerë, do thot në festival, në këtë organizim të këti festivali të kësaj për mua, se shumë të rëndësishme sigurisht, sa e keni vrejtur edhe interesimin e tyre që të punojnë më shumë, të kontribuojnë më shumë për këtë traditë? Sinqerisht, është një interesim shumë i madh të rinjve. Ky është një fat i mirë dhe pikrisht ky është edhe njëri ndër misionet, siç e theku edhe zotëri Salio, drejtori në këtë rast, që misioni është pikrisht që të përfshihen në tërit, të bartet tradita tek të rinjt dhe kjo është pikrisht një përgjigje pozitive apo në një mënyrë apo tjetër arritje edhe qëllimit të cilin ne e kemi. Po, drejtori, sigurisht falem edhe për pjesëmarrjen edhe të grupeve ose ansambleve të ndryshme qoftë të vendit, qoftë edhe jashtë vendit. Mirë, po na intereson edhe pjesa e jurist, tashmë do të thotë është një festival me karakter garues dhe atë interesimin apo edhe kriteret të cilat kanë qenë ndoshta për pjesëmarrje. Po, krahas organizimit, problemeve organizative, krahas problemeve të paraqitjeve artistike, selektimit të grupeve, ansambleve, që të përfshihen të gjitha koloritet e treva, asgjë ku jetojnë dhe veprojnë me kostume autentike, me valle autoktone të vendeve ka vinë, rëndësi të veçantë ka edhe vlerësimi. Natyrisht njerëzit e kulturës po punojnë shumë në për gjitha trevat shqiptare, po punojnë shumë për të aftësuar edhe të rinjt për këngë, për valle, po edhe bëjnë investime të mëdha në kostume, andaj ata dhe presin në një festival që do të vlerësohen drejt dhe mirë. Kështu që përkujdesja i arrit vlerën, përkujdesja e zgjedhjes së njerëz profesional që bëjnë vlerësimin e performancës të këtyre grupeve, është një element i cili ia ngrit edhe vlerën e vetë festivalit dhe dëshirën e për vitet e ardhshme edicionet e ardhme dëshirën e ansambleve që të marrin pjesë në një festival të tillë. Ne për çdo vit jemi kujdesur që të sjellim profesionistë të lëmis për kace, nuk do kyçem të gjitha edicionet. Edicionin e kaluar kemi pasur si prezidentë nderit të madhën Margarita Gjepën, aktoria jonë e famshme që ka titullin edhe nderi kombit, mirë po si kryetar jurie është Vlenda Cekët në tri edicionet e fundit, edhe këtë edicion që është në Prag, kemi maestrën të madhën Zhani Cikon si kryetar jurie, pastaj kemi edhe mjeshtrin e madhë, profesor doktor Minela Kuretën, i cili përkujdeset nga pjesa tjetër etnologjike, si dhe kemi koreografin më të famshëm për momentin në trues shqiptare, profesorin universitar Dilaver Kryeziun, dhe me këtë mendoj se mbuluhen të gjitha fushat me të cilat vlerësohen ato paraqitjet e aty në ansambleve dhe grupeve që të cilat marrin pjesë në këtë festival. Arta tha që ju jeni nga fillimi, përderisa gjatë këtyre ditëve do thotë shtunën edhe të dielën bëhet festivali. Në qoftë se bëjmë një krahasim edhe me edicionet e kaluara, çfarë mund të thoni ndoshta për ato vështirësitë e fillimit të organizimit të një festivali të tillë dhe mbështetjen sa është bërë, qoftë edhe nga ana institucionale sigurisht për ruajtjen e këtyre traditave përmes një festivali të tillë? Thonë thjesht puna shumë e zellshme dhe vullneti jashtëzakonisht i madh për të punu, për asetet kombëtare, si që është dhe kultura, është në një mënyrë apo tjetër një ambasador i fuqishëm, prej vendit dhe për tej. Atëherë duke u bazu në këto, kjo punë ka bërë që në një mënyrë apo tjetër prezantimi i mirëfillt i tij të depërtoj edhe tek institucionet. Në këtë rast neve na ka mbështet edhe Ministria e Kulturës, por kjo jo në fillimet, siç e thash, por gradualisht kemi arritë, do me thonë, që të marrëm edhe mbështetjen. Me gjithë se nuk është e mjaftushme, sepse shpenzimet e festivalit janë edhe më të mëdha, por me gjithë atë ne kemi tentu të kemi edhe bashkëpunëtorë të tjerë që i falenderoj të gjithë, sepse nuk është e lehtë, do me thonë, një organizim i tillë, duke pas parasysh edhe numrin shumë të madhë.
Po sajqërisht vlen të përmendet që këtë vit për herë të parë në kuadër të festivalit, përveç këngëve dhe valëve, të cilat do të paraqiten në kuadër të tij është organizuar edhe panajire. Kjo është risi, do të thotë. Po, natyrisht, kjo është risia në këtë vit, është panajiri i cili mbahet, kryesisht është një mbështetje ndaj prodhimeve, një mbështetje posaçërisht edhe ndaj grave, të cilat bëjnë punën e tyre me dorë, është një punë e jashtëzakonshme e tyre, është një mbështetje, siç paraqiten jo vetëm punimet, por edhe ushqimet tradicionale. Një punë shumë e mirë dhe vetë pas viti po shkoni duke u zgjeruar. Drejtori, për ju, në qoftë se bëjmë një krasim, ku është festivali sot krahasuar, do thotë para 7 viteve? A është në pikën që ju e keni menduar të jetë apo duhet ende të punohet që ky festival të marrë për mosa ndoshta edhe më të gjera? Sigurisht ata të cilët e njohin këtë lëmi kanë edhe premisa, kanë edhe ambicie më të larta. Ne e kemi ditur që ata arrijnë në këtë nivel, duke ju falënderuar thash punës ta quaj fillimisht mbase edhe vullnetare, dikur ka filluar edhe mbështetja e institucioneve. Sot vlen të përmendet që ky festival mbështetet financiarisht nga Ministria e Kulturës, Rinjes së Sportit Republikës Kosovës, mbështetet edhe me çështje teknike nga Komuna e Drenasit, mbështetet edhe nga sponsorë të ndryshëm, të cilët ne i falënderojmë shumë dhe mendoj që krahas investimit në kulturë dhe të them njerëz të cilët suportojnë këtë festival, ne mund të arritim edhe nivelet edhe më të larta, ku çështjet teknike zakonisht edhe i arritin performancën e festivalit. Besoj që ja vlen të përmendet për këtë emisionin tuaj që ne vit pas vitit gjatë vlerësimit si drejtori artistike ne vendosim kriteret për vlerësim që i shërben jurisprofesionale dhe kështu krahas paraqitjeve të ansambleve ne kemi edhe një të them një vlerë të shtuar se ne zakonisht në çmimet i vendosim edhe emrat e figurave. Këtë vit shumë po bjem vit pas viti ka qenë është edhe shquajt festivali plaku në nder të ditëlindjes së heroit kombëtar Generali Gjelatin Gashit, komandant plakut. Edicionin e kaluar e kemi pas në nder të 120 vjetorit të themelusit të baletit dhe operas të Shqipëris Mihal Cikos. Kurse këtë vit e kemi me çmimin special me emrin e heroit të madh Shaban Pulluzha. Pastaj vetë një çmim me një emër të një figure shumë të rëndësishme. Kontore, patjetër, të gjitha janë figura të rëndësishme edhe emri dhe figura Shaban Pulluzha mendoj se s'do koment. Pastaj kemi edhe çmimin nga që është për shembull episodi më i mirë, e kemi mbrojtur çmimin Sef Gashi apo Sef Mleshani në një grup rapsodik që ka kënduar, është jashtëzakonisht e popularizuar në Kosovë. Dhe edhe instrumentisti më mirë vitin e kaluar ka performuar ansambli Vaçe Zejla nga Fieri Shegan dhe fatkesisht njëri nga ndër instrumentistat jashtëzakonisht të mirë, klarinetisti, ndroi para pak muajsh jetë dhe ne në ndër të tij çmimin instrumentisti i mirë kemi vendosur emrin e tij Fatmir Toshkallari dhe besoj që ruajtja dhe vlera dhe vlerësimi i figurave, qoftë kulturore, qoftë kombëtare, është mision primar i organizimit të këtyre festivaleve e ne besoj që kemi arritur me sukses. Mirë po krahas saj, si që tha dhe Arta, jemi përkujdesur si këshill organizativ që edhe të sjellim risi pas risive e këtë vit natyrisht është risi edhe panajiri i cili do të marrë 2 ditë rreshtë nga mëngjesi deri në mbrëmje deri pak para fillimit të festivalit ku punimet nga tradita, nga trashëgimia jonë artizanale e gjithë Kosovës do të prezentohen, do të kanë edhe vizitorët mundësi pak të edhe mërgjimtarët besoj që nuk kanë ikur akoma të gjithë, do të kenë mundësi të njihen edhe me punimet në Kosovë artizanale dhe ato tjera produktet që janë edhe nga kulinaria, pse jo, dhe besoj që do të jetë në mjaft një festival atraktiv këto dy net këtë edicionin e 7. Ta kalojmë një vikend tradicional, jo vetëm me muzikë, mirë po edhe me punime të ndryshme. Arta, sigurisht tashmë përmes flituskave e brëshurave të ndryshme, keni bërë edhe njoftimin e duhur në mënyrë që të gjithë ata vizitorë që kanë interesimin të vinë, mirë po ata të cilët po na shohin tani, një informacion shtesë pikon
vendin, sak se ku mbohet dhe orën prej kur fillon sigurisht. Natyrisht, festivali mbohet me datën 26 dhe 27 gusht, pra në vikendin që po vjen. Atëherë, natyrisht, hyrja është falas, sepse qëllimi është që sa më shumë të përfshijmë audiencën me qëllimin e festivalit natyrisht. Në anën tjetër, kemi edhe mbështetjen mediale, jemi përgatit, por natyrisht që mediat me përkrojën e tyre, pikrisht edhe Radio Televizioni Kosovës dhe televizionet e tjera, po na ndihmojnë në këtë drejtim që sa më shumë të japim informacion për një ngjarje të tillë. Vlen me u cek se edhe pse është në Komoran, pra është një festival me përmasa shumë të mëdha. Aty po takohen gjenerata të ndryshme. Dhe kështu në këtë mënyrë po përfshihen njerëz prej gjitha vendeve. Edhe pikrisht vendi i mbajtjes është shkolla Gjelatin Gashi, edhe përveç kësaj pjesës me një qëllim, mes qëllimeve tjera festivali do me thonë e ofron edhe kurreshtjen e trive për me ditë, për ma tipër edhe për historinë e vendit dhe jo vetëm për këngët, vallët, veshjet e kulturën shqiptare. Sigurisht, drejtore, veç nëse keni mështu edhe diçka për fund, meqë pse kemi lënë diçka e pa e folur rreth këtij festivali. Sigurisht ka shumë. Na duhet më shumë kohë, mirë po atë kryesore në çopse e kemi harruar. Besoj se ka çka të flitet për festival, mbasi edhe me Olta tëra edicion pas edicionit, sigurisht mbahet edhe një herë në mbasi për fund mbahet në ambient të hapur, është i hapur për të gjithë dhe është jashtëzakonisht do të jetë atraksion edhe këtë vit dhe besoj që të gjitha ato ansamble dhe grupe që të cilat performojnë në aktivitetet në të cilat ato grupe të cilat bojnë në formacion grupor apo ekipor apo edhe në formacione individuale nga instrumentat qoftë ato frymore, qoftë membranofone, qoftë instrumentet e tjera që janë folklorike, do të ngjallin kurreshtin të shikuesit, andaj i ftoj me këtë rast që të marrin pjesë edhe gjatë ditës ku nga ora 8 mëngjesit deri në mbrëmje në Panajër, mirë po festivali do të fillon në orën 19, para saj do të kemi edhe defilimin nëpër qytet, është një atraksion i lloj të vet. Në orën 18 vjen defilimi i ansambleve pjesëmarrëse të natës konkurruese dhe në orën 19 fillon programi artistik i cili siç e thënë Arta do të ndiqet nga televizionet, nga mediat dhe besoj që edhe ky edicion do të kaloj me sukses duke marrë parasysh premisat dhe mundin dhe punën të cilën ne kemi bërë. Faleminderit shumë për kohën, uroj që gjatë këtyre dy ditëve të ju shkëmbaj më parë e sigurisht edhe në edicione tjera të arrini të gjitha ato objektivat e juaja rreth këtij festivali. Faleminderit shumë për ju, për interesimin dhe hapësirën publicitare që ne e keni dhënë dhe që po i promovojmë lejat kulturore anë mban. Është detyrë e jona sigurisht. Arta, faleminderit edhe nga ana juaj. Faleminderit gjithashtu. Leja që edhe një herë të bëj thirrje të gjithëve që të jenë pjesë e këtij festivalit, sepse ky do të jetë një libër i hapur për të gjithë. Mbase edhe një libër që në të ardhmen do të shkruhet dhe do të lexohet pres pas presi. Faleminderit edhe juve për hapësirën. Faleminderit. Atëherë kështu mësuat edhe më shumë për festivalin kombëtar folklorik në Komoran, mësuat edhe vendin, orarin, të gjitha ato rrisi që i sjell ky edicion, edicioni i 7 i këtij festivali, ndërsa tani unë linjën po e kaloj në studio. Që sollet për ne dhe për shikuesit, vjojmë të tjerë.